Kote fundit, policia rrugore ka ndërmarrë një aksion për gjobitjen deri edhe ndalimin e personave që ngasin makinën në gjendje të dehur apo edhe pa dokumentacionin përkatës. Ky aksion është mirëpritur nga qytetarët dursak, të cilët shprehen për mikrofonin e radio-televizionit Adrianet se marrja e masave të tilla mund të parandaloj drejtuesit e automjeteve të shkelin kodin rrugor dhe si pasojë të parandaloj aksidentet. Ju vetë si qytetar ndiheni të rrezikuar në rast se drejtuesit e automjeteve mund të jenë të pirë? Shumë të rrezikuar, jo pak, shumë të rrezikuar. Ne kërkojmë mbrojtje nga policia direkt, kupton? Çfarë masash duhet marrë policia? Policia masat marrë, do më të ndaloj njerëzit tjesën me shpesit madhe, aq shpesat nuk logaritet. Kote e fundit është marrë një aksion nga policia që i ndalon këto persona që e cintë pirë apo pa dokumentacion, apo dhe i gjobit. Mendoni se do të jetë një mas për të parandaluar aksident? Shumë mas e mirë, shumë mas e mirë është. O, pia është e rëndë shumë, kupton e për... Rënda shoferi zuhet pi, kupton e unë profesor i automjetet kam qenë, kam dhe në shumë, po ka arritur punën deri aty tash që sa shu. Po mirë farë është, për shembull ka shumë raste që po ndodhin për ditë nga gjonat vetëm nga pirja, nga ecja nër dhe vona, shpejtësia, gjona të tjera, po ajo do ishte mirë për ato ecjen e patentave me fjalë një farë ndëshkimi. E kupton për këtë që ecim kështu pa liçëm ose të pim ose gjona të tjera. Jam i bindur që vendosja e gjobave do të ulë numrin e aksidenteve. Është proceduar dhe me ndalime në raste kur janë kapur shoferë të tjerë. Po, edhe kjo duhet. Edhe bilet një dënime sa më i rrept. Sepse një i pir mund bëj aksident, mund të marrim qallë edhe njerëz tjerë. Mund të marrë një fëmijë, një person që është në rrugën e vet, ai piri nuk di çfarë bën dhe. Po mendimin tim duhet punë më tepër. Ti merret patenta aty në personave. Unë jam shoferi vjetër vetë, edhe mendoj këshu si që ka Italia dhe mund Italia. Atje të marrin makinën të sekuestrojnë, për në burg jo. Hiqi patentën, që fëse ka pi një masë madhe. Që atë temë tjetër kjo. Disa raste është proceduar edhe me ndalime në raste personat janë kapur duke ngarë makinën të pirë. Mendoni se kjo do të parandaloj aksidentin? Po pa tjetër, pa tjetër që i parandalon. Po jo burg, hiqi patentën. Ka, është asë gjë tjetër. Personat që nga se makinën të pyrë, janë burim aksidentës? Ashtë pa tjetër, pa tjetër, sepse nuk je mon të rezi, kur hengjet makinës e i bim, kur shefi uër duke në dy. Ndërko ka edhe nga ata qytetarë që shprehen se policia duhet të jetë më regullt në marrin e masave dhe ndëshkimin e shkelësve të kodit rrugor. Nga tre makina që parkexhohen, të treja janë nga bim, vetëm njërës i vetë, fletë gjoba. Dy tjerët, jo, a bëjë sigur se nuk i shofin, a i njofin, këte nuk e dim. Po, që duhet përnër e policia më të ebër, duhet jetë më rrept. Qyteti i Durrësit ka një numër të lartë aksidentesh rrugore. Ato shkaktohen nga drejtues automjetesh të pandërgjeshëm, apo nga pakujdesia e treguar nga vetë kalimtarët, por edhe mungesa sinjalistikës horizontale dhe vertikale është një faktor që çon në rritjen e shifrave.